Efektiv të policisë rrugore në Lezhë zbarkuan në akset kryesore të këtij rajoni. Ato bën pjesë e një fushate sensibilizuese të ndërmarrë nga drejtoria policisë rrugore për ndërgjësimin e përdorësve të rrugës dhe respektimin e rregullave të qarkullimit rrugor. Drejtuesit e mjeteve u informuan kryesisht për ndryshimin e nenit 170 të kodit rrugor dhe masat administrative për kundravajtësit. Tash të quajturit të forte do të kenë fokus të veçantë. Këtë e ka konfirmuar shefi sektorit të policisë rrugore në drejtorinë vendore të policisë Lezhë, komisar Lefter Hysi. Sipas tij, edhe masat administrative ndaj tyre do të jenë në varësi të shkeljes që kanë kryer. Deri në datën 10 të promovojmë vlerat parandaluese që shërbimi policisë rrugore ka në qarkun ton në lidhje me sensibilizimin e gjithë përdorësve të rrugës për zbatimin e rregullave të qarkullimit rrugor, kryesisht atyre rregullat të cilat janë burimi i shtuar për aksidentet rrugore. Kryesisht në lidhje me nenin 170 kodit rrugor, i cili bën fjalë për përdorimin e rrypit sigurimit gjatë drejtimit mjetit dhe të sistemeve të posaçme të fiksimit për fëmijët nën 12 vjeç. Me gjithë kolegët e mi kam kërkuar që në shërbimet e policisë rrugore të fokusohen kryesisht ata të ashtu quajturit të fortë, që do të thotë ata që kanë xhama të errët, ata që nuk respektojnë rregullat e qarkullimit, por në mënyrë demonstrative dhe në prezencë të shërbimeve bëjnë veprime që bien ndesh edhe me rregullat e etikës, jo më të qarkullimit rrugor, këta të jenë të patolerueshëm biles në funksion edhe të kundravajtjes që shkaktojnë të marrin edhe dënime dhe masa administrative ekstreme, sipas kodit rrugor. Sipas drejtuesve të policisë rrugore, nëpërmjet këtij përqendrimi të policisë, nuk synohet që të rritet forca ndeshkuese për kundravajtësit, por rritja e ndërgjësimit të drejtuesve të mjeteve për respektimin e rregullave të qarkullimit rrugor.